gjithashtu ky hadith përbën përcëllim të madh ndaj atyre që ushqehen me muharramate, me gjëra të ndaluara, duke pirë pije dese, qofshin këto narkotike ose alkoolike, të llojeve të ndryshme të tyre, disa i që i dini ju i keni dëgjuar, hashash, irakia, vera, gjitha këto pra pije të ndaluara, Allahu na ruaj pije të fëlliqura, na ruaj prej tyre, të cilat shkatërrojnë mendjen, shkatërrojnë trupin, shkatërrojnë burrërinë, e sjellin poshtërsi, imoralitet, edhe vepra të ndaluara, e si mund të pranohet atyre lutja, e si mund të jetë aktiv në adhurim e në bindje një trup i cili është ushqyer me haram, e si mund të llogaritet në radhën e njerëzve të mirë, një person i cili ushqehet me gjëra të fëlliqura. Keni frikë Allahun, urop të Allahut, dhe mjaftohuni me atë që ka dhënë Allahu, sepse Allahu është i mjaftueshëm dhe harami është i panevojshëm. Wastanibu qawla zur. Edhe largojuni fjalës së rrëme. E largojuni fjalës që është shpifje. Mësojini gjuhët tuaja që të shqiptojnë gjithmonë fjalët e pastërta. Si këndimin e Kur'anit, të spih, duke thënë Subhanallah, të hlil, duke thënë La ilaha illallah, të kbir, duke thënë Allahu Ekber, të hmid, duke thënë Alhamdulillah, që të jeni prej atyre që Allahu Azza wa Jalla, për të cilët Allahu Azza wa Jalla thotë, wa hudu ila tayyibi min al-qawl, wa hudu ila sirati al-hamid, edhe drejtohuni tek e pastërta në fjalë, pra, jini prej atyre që fjalët e tyre i kanë të pastërta të mira. Wa hudu ila sirati al-hamid, edhe drejtohuni u udhëzohuni nga rruga e lartëruar. Largojeni prej fjalëve të pista si gënjeshtra, për gënjimin, fashëtenë, sharjen, dëshmitë e rreme, betimet e rreshme dhe gjunaheve të ndryshme. Mos i bëni këto gjëra dhe mos rrini me ata që kanë rënë në këto gjunahe, që të jeni prej atyre që Allah Azza wa Jalla thotë: "Wa idha sami'u al-lagwa a'radu 'anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun 'alaykum la nabtaghi al-jahilin." Kur ata dëgjojnë fjalë të kota ose gjëra të kota, që në këtë rast janë mund t'jenë edhe gjuna, largohen prej tyre dhe thonë, ne kemi vepra tona, dërsa ju keni vepra të juja, të më thonë ne kemi vepra tona për cilët të shpërblehemi, edhe ju vepra të juja për cilët të shpërblehemi, selamun aleikum, faqe qovë mbi ju, ne nuk mund t'i dëshirojmë ata që janë në Iran. Akullu me të smahun, wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ne ka që e mbyllim të hyrjet e parë, kërkoj falje Allahut Azza wa Jalla për veten time dhe për ju, prandaj edhe ju kërkojeni sepse ai me të vërtetë është falës. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فلدريني تكون الله إتيني نغيوي نفوني زوي ذا نكنا كالان تأذمي قد سكوتي بورنا كابن دوسر يتاكين كودة تشبرتيا تي ميري فرتميا تشكاب نور كودة تدرسكوها تي كيشي për të mëshirat që ka punuar, o ana rabbuka bi dhallamin lil abid, edhe Zoti yt nuk është zullumqar, nuk është mizor, nuk është i padrejt mbi robrit e tij. E falenderoj atë për mirësitë e tij të panumërta dhe dëshmoj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç ti, i vetëm e parivat të ti janë emrat më të bukur, e të ti janë cilësitë dhe atributet me të larta, dhe të shmoj se Muhamedi është rob dhe i tërkuar i ti. Allahu ja fali gjunahet e kaluara e të mëkonshmet, ndërsa i ngrihej dhe falte namaz duke qëndruar mbi ty këmbët të ti, të cilët i plasëriteshin vetëm në shenjë falënderimi ndaj Allahut Azza wa Jalla. Paqja ti qofë mbi të, familjen e ti, shokët e ti dhe mbi të gjithë pasuesit e ti deri në ditën e gjykimit.
Po njerëz friksojnë Allahut dhe jini me besimtarë të sinqertë, e të pastër, dhe largohuni për të fëlliqurve e prej të shkatoruarve. Allahu urdhëron në librin e tij të qartë duke thënë: "Wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Besimtarët dhe besimtarët janë miq mes njëri tjetrit. Ata urdhërojnë për mirë dhe ndalojnë nga e keqja, o ju timuna salate, edhe fali namazin, o ju këture zekat, dhe japin zekatin, o ju timuna Allah e Rasula, dhe i binën Allah dhe të tërguaj ti, u lajke se jërhamuhum Allah, ata do t'i mëshëroj, Allahu Azza wa Jal, al khabithat u lil khabithin, o al khabithuna lil khabithat, o al tajjibat u lil tajjibin, o al tajjibuna lil tajjibat, të fëlliqurit, të fëlliqurat, janë për të fëlliqurit. Të fëlliqurit, fëlliqurat janë për të fëlliqurat. Të mirat janë për të mirat. Dhe të mirat janë për të mirat. Allah Azza wa Jalla në këtë ajet pra tregon se ato gra të fëlliqura janë për ato burra të fëlliqur, pra në martesë. Por edhe ato burra të fëlliqur i meritojnë ato gra të fëlliqura, ndërsa ato që janë gra të pastërta meritojnë që të jenë për burrat e pastër, dhe ato që janë burrat e pastër meritojnë që të jenë për ato gratë të pastërta. Allahu Azza wa Jall, sikurse ka bërë dallim në këtë botë midis të pastërt dhe të fëlliqurve, ka për të bërë dallim midis tyre padyshim edhe në botën tjetër. Wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yatafarraqun, dhe ditën kur të bëhet kiameti, ditën e orës ku të ngrihen në këmbë, atë ditë ato do të ndahen. Do të ndahen në dy grupe, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, një grup në xhenet edhe një grup në xhat. Amal ladina amanu wa amilus salihat, fa hum fi rawdati yuhbarun. Për sa u përket atyre të cilët besuan dhe bën vepra të mira, ato do të jenë në xhenete duke u kënaqur dhe duke lodruar në to. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك هم في العذاب محضرون. درس التفسير مهوان dhe përgënjështruan ajetet tona dhe përgënjështruan ditën e takimit në ditën në botën tjetër, ata do të jenë prezent, do të sillen e do të ndërshkohen nga Allahu Azza wa Jall. Xheneti është banesa e pastërta. Thot Allahu Azza wa Jall: سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Faqe qohë bju, ju ishit të pasër, edhe kjallë të pasër tu të në kupton të pasër e të mirë. Fadkhuluha khalidin, pra ndaj hyni në të përgjithmonë. Alladhina tatawaffahumul malaika tayyibin yaquluna salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Ata të cilët ja marrin shpirtin me malaikët duke qenë të pasër, të mirë, u thonë me lajket atyre, paqja qofë mbi ju, hyni në xhenet për atë që punuat. Zjarri të dashur vëllezër është banesë e pisave e të fëlliqurve, e njerëzve të ligë. Thotë Allahu Azza wa Jall: liyumayyiz Allahu al-khabitha min at-tayyib, që Allahu kështu të dallojë atë fëlliqurën me të pasërtën. ويجعل الخبيث بعضه ولا بعض يتبعي atë të fëlliqurën njëra mbi tjetrën, ta vendos atë njëra mbi tjetrën, fejarkumahu jamian e ta bëj atë lësh bash, fejjalahu fi jahannam e ta hedhë atë në xhehenem, ulaika humul khasirun, ata janë padyshim të humburit. Të dashur vëllezër, jini prej besimtarëve të pastër. Kënaquni me ushimin e pastër, flisni vetëm fjalë të pastra, punoni për Allahun punë të pastra, jepni sadaka prej pasurisë së pastër, që të arrini të shkoni në banesën e të pastërve e të mirëve. Largohuni të shëmtuarës në fjalë, në ushqime, fitime, vepra. Largohuni njerëzve të këqinë e të fëlliqur që të shpëtoni prej banesës, për prej banesës të fëlliqur që është zjarri në ditën e kiametit. Lutim Allahun Azza wa Jall, na japi mirësi në këtë botë edhe në botën tjetër. E lutim Allahun Azza wa Jall,
na e shpërbli për ato fjalë të mira që themi, edhe na e fali ato gabime, gjunaje që bëjmë, se patyshim ato janë prej vetbetës dhe shejtanit, po atini salam.